Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni se parlamenti hesht për situatën kaotike në fushën e drejtësisë, çka kërkon ministri i drejtësisë në Këshillin Prokurorial të Kosovës. Pse nuk lihet drejtësia të zgjedh organet e veta, po përzihet vazhdimisht politika. Kush është pengesë për shkarkimin e ushtruesit të detyrës së kryeprokurorit të shtetit Syl Hoxha? A janë njerëzit më të kaluar të dyshimt në administratën e tatimeve, doganave, kekut, odave dhe sektore të tjera ekonomik? Lexojeni të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosovë. Vă